për Butrintin si pronën familjare. Me pronën të njohur nga ju, i keni njohur pronën në teatrin antik të Butrintit, një subjekti fizik. Keni pranuar se sot në Shqipëri jeton stër nipi i atyre që në pronën e tyre, pra të familjes ti, ndërtuan teatrin antik. Këta jeni ju. Dhe Budallallëku në familjen tuaj është sëmundje ngjitëse, se nuk ka si shpjegohet ndryshe që trashëgohet brez pas brezi. E keni në ADN-në,